Një konflikt i pronësisë mund të kishte prodhuar viktima, por policia e Shkodrës arriti në kohë të shpejtë duke parandaluar krimin. Efektivët e policisë teksa mos në fshatin e ndërlisaj kanë arrestuar 29-vjeçarin Elvis Kusurin. Sipas të dhënave, i ndaluari i cili është banues në fshatin Gimaj kishte kanosur me armë zjarri pushtë xhanetishtit asim iniciale ZK 64 vjeç, shkak duket se është bërë pronësia. Njoftimi për përshkallëzimin e situatës është bërë nga familjarët, të cilët lajmëruan policinë e Shkodrës mbi konfliktin midis xhaxhait dhe nipit. Pas arestimit të 29-vjeçarit, policia kreu kontroll edhe në banesën e tij, ku në cilësinë e provës materiale u sekuestrua arma e zjarrit pushk, si dhe disa fishek luftarak dhe një sasi e dyshuar lënë narkotike. Në vazhdim të hetimeve, policia po pyet edhe familjarët e tjerë për konfliktin që ka mbi pronësinë. Prej vitit 1990, çështit e pronësisë në Shqipëri kanë sjellë jo pak ngjarje të rënda, madje deri në vrasje mes të afërmve dhe po ashtu, edhe pa ditë në gjykat janë të rënditura si raste më të shpeshta. Ndërsa, edhe ligjet në përfitimin e tokave apo legalizimet e banesave kanë ndryshuar disa herë.